Ne na bashkojnë dy gjëra këtu në këtë mes, në këtë histori politike tyre 2-3 vjetëve të fundit. Na bashkon lufta kundër Edi Ramës, Partisë Socialiste, korrupsionit qeveritar. Kjo është një, po i fusë në klapat gjithë një. Na bashkon për zgjedhje dhe dëshira për të pas një kandidat vetëm në çdo rreth, në çdo qytet, në çdo bashki. Këto janë dy gjërat që na bashkojnë. Gjërat tjera na ndajnë, me thënë drejt. Na ndajnë idetë që kemi për demokracinë. Këto për shembull zoti Berisha bashkë me zotin Rama janë kontributit kryesor të kësaj situate institucionale kushtetuese që sot bën një marrëveshje në vitin 2009 që populli shqiptar e paguaj sot e kësaj dite. Bën një marrëveshje për zgjedhjet politike që i gjithë sistemi politik, i gjithë sistemi elektoral e paguajnë sot e kësaj dite. E ndanë Shqipërinë 12 provinca. E bën pamundur për forcat e reja politike për të hyrë garë, për të promovu. E bën pamundur për të ndryshu sistemi. Ne këthin, dhe me thënë që kryetari i partijës bën listën, bën çdo gjë, kontrolon çdo gjë dhe sot ankohen pse kontrolon njëri, po kontrolon pra i që ka pushtetin, pse, po i është dhërum, tavolin, në mënyrë, kështu që kemi shumë debate përsa i përket kësaj punët, mos flasim pasaj qështet ekonomike, qështet pronash, edhe historia. Dhe me thënë, thash këto për të thënë që nuk mendojmë të gjithë një loj në mbrënda opozitës, por ku mendojmë një loj? Mendojmë që për pragmatizm politik dhe për të maksimalizu votat, duhet një kandidati vetëm. Ato e provun, zotëri duke bërë garë me dy copësat e pëdës. Ati edhe u humë, gjitha ndej, këptati, së provun gjë tjetër, provun sa i fort është njëri, sa i fort është tjetër. Qofë se këtë loj eksperimentit, duhet të vazhdojnë dhe këtë rralë, në më dhënë bëjnë pjesën e dytë, serinë e dytë, po të njëtit film, unë themë që dhe jetë shumë fatkesi e madhe për ozi. Në më dhënë, ku bashkohemi këtu, me një kandidat vetëm, për këtë jemi të akortë. Ku bashkohemi që të gjithë bashkë jemi kundër qeverisë socialiste, kundër Edi Rama. Edhe këtu jemi të akortë. Ku shkërkon bashkime tjera pasaj? Ku shkërkon? Unë mendoj që jetë tepron, po kërkon t'i vejnë shpinë opozitës shqiptare dhe procesit zgjedhor që kemi për para, disa detyra dhe ose disa ngarkesa cilat nuk kemi më nevojë. Ose disa halle që janë tyrat të tyrat personale. Halli që ka Shqipëria është rrezojme të Ramës, këtu jemi të gjithë dakord. Halli si mund të maksimalizojmë këtë punë me një kandidat vetëm, këtu jemi të gjithë dakord. A mendojmë ndryshe? Po, hajde futemi gjithë se kush me siglën e vetë për proporcionalit. Për të pasë se sa këshiltarë kanë zotërit e PD-së, sa kemi ne të LSHK-së, sa kanë aleatët tonë të tjerë, kjo është fare e thjeshtë. Kush nuk e kupton ka që thjesi, do në të komplikoj, do t'i vejmë motive tjera, kuptoti, them që nuk i shërben procesit zjedhor, menduat në një moment... As procesit politik.